nga Belgjika ka ardhur sot në studio. Nuk donte që ta kishim këtë intervistë nëpërmjet Skype-it. Faleminderit që jemi së bashku. Kampion. Faleminderit shumë për ftesën. Do t'ju falenderoja shumë për ftesën. Është një emision që realisht e ndjek në njëherë. Edhe më pëlqen, sepse ka të ftuar interesant. Sikundër në rastin tënd. Ilber, i ndoqëm gjitha një prezantim pak a shumë, të çmimeve dhe të gjithë jetës tënde. Po si nisi? Realisht, ka nisur, si të them, rastësisht. Nga që unë fillimisht jam marrë me futbol. Shkojnë në futbol? Po, ka qenë vllai që më tërhoqi tek futboli, por gjatë kohës që shkoja via nga futboli, përdorja biciklet. Edhe pas aktivitetit futbolit, dhe më thonë, unë isha më aktiv në biciklet se sa në futbol, edhe më pas aktivitetit futbolit, vazhdoja të isha aktiv në biciklet. Edhe këshu gradualisht filova të kuptoja të, si të them, dhuntin ose talentin që prisë jam me një sport gabum, e kupta? Më duket se po shkoj kod për futbol. Po, unë pas kod, edhe këshu gradualisht filova të meresha me biciklet. Fillimisht jam marrë me biciklet në off-road, quhet, dhe më thonë, disiplina jashtë rrugës, jashtë asfaltit. Pastaj... Atë që është dhe teren më i vështirë dhe më i rrezikshëm në një dëmë. Po, sigurisht. Edhe pastaj... Filova qiklizmin e rrugës, u regjistrova me ekipin e Tiranës në fillimet e mija dhe këshu vazhdoj karriera gradualisht. Gradualisht, pra nga fakti që shkoje me biciklet, po themi, për luajtur futbol, në fakt thejet në pasionin më të madhë. Po, cili ishte ai moment e këngisje, pra, qëfar të dhuron të emocionalisht që ti e kuptoje që ky ishte në fakt sporti për ty? E di... Ndodhë që shumë njerës zbulojnë talentin tek vetja, si tek futboli, si tek qilin, në gjdo loj sporti, dhe më thonë tek aftësia fizike që nuk ndjenë lodhje në atë disiplinë ose në atë sport që bëjnë. Edhe unë, dhe më thonë, realisht këte shikoja tek vetja, sepse kishte raste bëja nga 200 km dhe vija në shpi. 200 km? Nuk ishe i lodhë, po, sincerisht, gara më e madhe ose stërvitja më e madhe që kam arrit bëjt 280 km. Edhe jam një loj, si të sem, një rjo ose një loj fiziku që nuk e ndi i lodhjen për një distancë t'il, kupton? Një loj roboti do thosha unë, në këtë rast, 280 km, po sa shpejtësia maksimale që mund të arrishti në këto uthtime? Si shpejtësia maksimale apo si mesatare një distancë? Jo, më e larta që mund kesh arritur një. Më e larta kemi qenë në turin Iranit, edhe në një dyshezd, diku grupi qiklisteve shkonte diku në 110-115 km në orë. Me biciklet? Sinqerisht. Ndërsa, për një distancë në një garë, dhe më thonë, varet, mund them garët që bëjmë Belgjikë, shkon diku 25-28 mesatarja për 4 orë garë. Qartë. Që që është një, dhe më thonë, një shpeci shumë e lartë për... Ka patur aksidente? Ka pasur shumë, me thonë drejtë. Qytetet mund të kenë... kërcënuar seriosisht jetën? Sinqerisht, ka pasur, madje një aksident që kom pas para 3 vjetësh, diku me gati 8 orë në gjenje kome. How? Po, sinqerisht, sepse qiklizmi realisht është sporti i dytë me rrezik që në botë, është i pari është alpinizmi, sepse ditë në gjidjet në përmale, këtot, dhe më i dytë është qiklizmi, sepse dhe qiklizmi shumicën e kohës përbëhet në përmali dysheza që rrezikon. Dhe ti e shumë i ekspozuar. Jemi të ekspozuar, sepse është uniforma e tilë që nuk në mbron shumë. Edhe prandaj është sporti rrezikshëm. Po, qëfar ndodhe që ti përfundove deri në koma? Do me thonë, në bas komas, në bas jam zgjuar, kam kuptu, do me thonë, në gjendjen që kam qenë koma, isha akoma në atë gjendjen që unë po jam në garë. Do me thonë, ishte fiksuar në tru që unë... Në atë moment që unë jam akoma në garë dhe jam zgjuar, kam parë që kam qenë në spital. Edhe pastaj kam fillu të kuptoj, kam pa dhe filmimet në për kamra, në për televizion atje që kishte ndodhë diqka. E përbaloje do të ashtje vetën? Po, e përbaloja, sepse jam një shpirt luftarak dhe shpesh herë shoh ku kam gabu ose problemet apo gabimet që... Po, cili ishte gabimi që të kushtoj... Me thënë drejten, këtu ka qenë defekt teknik të bicikleta, dhe më thënë një ngatrim zëngjiri, dhe më thënë që ishte pjesë dysheze që më dënoj, dhe më thënë në moment që unë doja të njëse shamë bas dyshezes në këthes, dhe ndodhi që... Por, si të them, të kjo pjesë kuptova gabimet apo defekte që për të kujdes mos të më ndodhi më pas në për garat e arshme dhe, sinqerisht, motivim akoma më i madhë.
se për dorëzim nuk bëhet fjalë, pavarësisht se shkove deri në atë grad. Shumë çmime, shumë trofe, kupa. Cili është ai që ka domethënien më të madhe për ty? Për mua domethënia më e madhe është siç e thash, domethënë mos dorëzimi. Jo, nga këto arritje, pra nga këto kupa apo pjesëmarrje, një çmim i fituar, cili mund është ai që ka vlerëtur më shumë në karrierën tënde? Ndoshta jo detyrimisht më i larti, ndoshta mund të lidhet me një moment, me një sfidë, me një premtim që kishe bërë ti vetes tënde. Të them drejtën, kam pas fitore rezultate pafund, por arritja më e madhe ka qenë kur dola kampion Ballkani në 2019-ën. Realisht prisja që kam qenë në pritje të organizimit të kampionatit ballkanik po prapë këtë vit, por nuk e di arsyeën pse nuk është organizuar, sepse e kam pas synim të madh për ta fituar. Por një herë kam fituar dhe kjo ka qenë arritja më e madhe. Plus, dhe arritja tjetër, mund të them, e barabart me kampionatin ballkanik, ishte që fitova turin e Shqipërisë këtë vit, plus që unë e fitova si individ, por edhe si ekip kombëtar që ne morëm pjesë, kena fitu, po thush, gjitha etapat, por kena fitu edhe të gjitha fanellat të këtij turi, dhe më thonë fanella verdh, fanella jeshile, fanella e kuqe dhe fanella bardh. Dhe më thonë, dy fanellën e verdh dhe fanellën e kuqe i kam fituar, në falë, fanellën jeshile, ndërsa fanellën e bardhë dhe fanellën e kuqe ka fituar një djalë që ngaron në Itali. Qartë. Po, ti pse jeton në Belgjikë? Pse u zhvendosa aty? Që ti bish kurt, nuk vlerësohen sportistët në Shqipëri, nuk du t'i drejtoj gishtin askujt, po jo vetëm qiklizmi, po gjitha sportet nuk vlerësohen si duhet. Plus që ka qenë edhe një arsye tjetër që unë këtu nuk kam pas konkurencën e duhur, dhe isha një shpirt luftarak që doja një rival të fortë, doja një konkurrencë të fortë. Sepse unë jam lloj njeriu që e shoj zemrën maksimum. Në turin e Iranit, mbaj mend, në një gar, e kam rrafjet e zemrës kanë shku deri në 204. Dhe kjo është ajo që bëhet dallimi i një fenomeni, sportist fenomen, dhe një që nuk e stërmunon veten në atë maksimum që duhet. Dhe për të arritë këto rezultate, duhet të arrish tek kuot. Por vazhdon konkuron për ekipin shqiptar. Në shumë evente. Ku bëhet fjalë për kombëtar. Po, domethënë në shumë evente kampionate europian ballkanik apo në disa gara, marr pjesë me ekipin kombëtar, ndërsa në Belgjikë garoj me një ekip belg. Qartë. Po. Ka ndonjë pishman? Po, sinqerisht. Domethënë pishmëllik më i madh ka qenë që nuk arrita dot të marr pjesë në një kampionat ose në një olimpiad, në lojrat olimpike, domethënë që u bën në Tokyo vitin e kaluar. Shpresoj të marr pjesë në 2024-ën që organizohen në Paris, në Francë, sepse Franca dhe Belgjika aty afër janë. Dhe me bashkëpunimin e federatës shpresoj që të arrijet kjo që të marr pjesë, edhe mendoj që karriera dhe ëndra ime do të jetë realizuar, e plotësuar. Aty është, domethënë. Mirë, këtu nuk kemi, domethënë, janë nga këto pengjet e vogla, po që ke mundësi rekuperimi. Po, pra nuk more pjesë në Tokyo, po mund marrësh pjesë në Paris. Pra besoj edhe mosha gjitha ta lejoj. Nuk është se ti, domethënë, ke arritur një moshë caktuar që nuk ke më vend për këto ëndra. Sinqerisht kam kohë, domethënë koha më premton gojja, sepse shumë sportist elitar ose fenomen shkojnë deri në moshën 38-40 vjeç. Mund për me një nga fenomenet e mëdhej të qiklizmit botëror, Alejandro Valverde, që arriti deri në moshën 42 vjeç në qiklizëm dhe arriti të bënte rezultate edhe në këtë moshë. Un jam në një moshë vetëm 31 vjeç. Kështu që ke edhe një dekadë, ke edhe një dekadë të ardhme, po që të arrij olimpiadën. Me natyrën tënde, vullnetin, besoj që mund të thyesh edhe shumë rregulla. Jam një lloj karakteri që nuk dorëzohem lehtë, sinqerisht. Dhe do t'i përkushtohem, domethënë, veçanërisht olimpiadës që të arrij. Për olimpiadën, për lojrat olimpike, e ke fjalën, dhe unë dëshiroj veç suksese. Shkosh lart më lart dhe nuk e di pesimist, jo pesimist, do më dhënë, ti e shikoje situatën këtu dhe gjykon që nuk investohet, nuk kontribohet në përgjithsi nga shteti, nga shoqëria për sportin, por në një tardhme si e mendon veten dhe brezat e rinj, në qiklizëm. Në një të ardhme unë e shoh veten si një trajner me eksperiencë dhe do doja që aftësitë e mia si sportist ti ofrosh në Belgjik apo në Shqipëri. Në Shqipëri sigurisht, por
Vazhdoj të jem atë frikën që shteti nuk të premton shumë dhe në qofë se unë investoj si trajner për të kriju një ekip apo për të ngrit çiklizmin shqiptar, mund të falementoj, sepse shumë ekipe këtu në Shqipëri kanë falementu. Ka pas njerëz që kanë investu me mundësitë veta dhe nuk ja kanë arrit dot, domethënë kanë falementu sepse shteti nuk të ndihmon, domethënë nuk ka interes tek sporti. Dhe unë për shembull do të me aftësitë e mia dhe me eksperiencën time që kam, do doja që ta ushtroja profesionin e një trajneri, por që në qoftë se mund të rregullohet gjërat në administratë, atëherë mund ta ushtroj profesionin e trajnerit, por aktualisht nuk besoj. Shpresoj që në fakt për të mirën e të gjithëve të dalësh ti gabuar në këtë besim dhe ty të kemi këtu në Shqipëri në përkujdesin e brezave të rinj. Dhe në fund fare se ka filluar edhe sigla Ylber, cila është magjia që të dhuron bicikleta ndryshe nga sportet e tjera? Çfarë shijon ti më shumë nëpërmjet bicikletës? Shijoj natyrën. Domethënë që parakaloj pamjet të natyrës gjatë gjithë kohës që jam bicikletë. Shijoj ose ndjej fladin, shpejtësinë, adrenalinën në dyshez dhe meditoj kur jam në bicikletë. Fokusohem tek rruga, por meditoj për garat që kam kaluar, por edhe garat që do të vinë ose do organizohen. Që është je një mendje e qetë, shumë e qetë. Shumë e qetë dhe shumë paqësore. Dhe shumë paqësore, dukesh edhe në mënyrën e gjithë rrëfimit tënd. Falenderoj shumë që ishim sot së bashku. Falenderoj shumë. Të uroj suksese dhe presim ta dëgjojmë emrin tënd në Paris. Faleminderit dhe shpresoj. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Bashkë jemi nesër. Këtu ka vesh një ftesë në Orën Top Channel.